Argument Matoshi kur tha për çështjen e elektoratit edhe leadershipit. Ti thu elektorati është duke lëvizur në drejtim Absolutisht, të lëvizjes edhe kjo Vetëvendosjes dëshmon dhe kushtim leadershipi diçka. është duke e përcjellë. Unë Çfarë ku mendu dëshmon kjo? që vazhdimisht që ky qendra e djathtë është një bosh, ku graviton LDK edhe pa ton jetë bosh, nuk ka mo. Por ajo qendra e djathtë pas ka qenë kogjo mashtrim. Elektorat ma tradhtar, se i LDK-s nuk po shoh. S'poku junë që mas pavarësisë Kosovës e kënej. Kërkush s'ka up elektorat sa LDK. Ma shumë tradhtare LDK-ja? Pa, jo, apo LDK-ja, elektorati. Leadership Fal, s'ka faj. dëgjon, jo, Elektorati s'ka fal, faj. nuk pajtohet Jo, nuk ka akord. faj. Elektorati i LDK-s ka shku masovikisht neveve. Po ka shku, Pse ka shku? Bile, falni Po, be. ja, po LDK-ja Qa ka pyetjen bo, deri pse që ka ka shku? tradhtu? Qa ka bo? Unë s'ko me ime PDK në tri herë, i Po, ka burë shku me kitë PDK. Kosovë me mirë që unë e kanë bo shtet. Pse jo? Po pse i ka rajt? U dosh me Qysh, thonë, qa ka rajt? Qa ka rajt? I ka thonë para zgjedhje, nuk hi. Nuk ka thonë. Ka thonë, ka thonë. Ku s'ka pas vijat kuqe. Ka thonë, Ku, ka thonë. absolutisht. Ja. Edhe Kosova ka shpëtu ndoshim me ditë pe luftës civile ku ju hek vijat e kuqe.